Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin e fundit informativ këtu në ABC News. 12 emigrantët e vendosur në gjadër të mërkurën u kthyen sot drejt Italisë. Ata u nisën nga porti i Shëngjinit me një anije të rojes bregdetare italiane që mbriti në mëngjes për Timar. Vendimi për kthimin u mor të premte nga gjykata e Romës pasi dy vendet nga vinë këta emigrantë, Bangladeshi dhe Egjipti, nuk janë të sigurta edhe në dritën e vendimit të gjykatës evropiane të drejtësisë. U kthyen nga kishin ardhur. Mëngjesin e të shtunës morën rrugën nga gjadri në Shëngjin e më pas drejt Italisë. 12 emigrantët nga Egjipti dhe Bangladeshi, të cilët u kapën në brigjet italiane më 13 tetor, u morën nga një anije e rojes bregdetare italiane nga kalata e portit të Shëngjinit që ndodhet pas krave të mi. Ata u sollën në gjadër më 16 tetor, por pas vendimit të marrë nga gjykata e Romës me procedura të përshpejtuara, u nisën nga porti i Shëngjinit drejt Italisë. Ani e rojës bregdetare italiane bërriti në portin e Shëngjinit rreth orës 7:30 të mëngjesit të së shtunës. Menjëherë pas ankorimit të mjetit lundrues në port, autoritetet italiane nën shoqërimin e policisë shqiptare transportuan 12 emigrantët nga kampi i gjadrit drejt Shëngjinit. Anija italiane i nisi drejt brigjeve të barit. Vendimi për kthimin e tyre në Itali u mor të premte nga gjykata e Romës, pasi ajo shfuqizoi veprimet për mbajtjen e 12 emigrantëve në qendrën e pritjes të azil kërkuesve në gjadër të Lezhës. Sipas këtij vendimi, bazuar edhe në një vendim të gjykatës europiane të drejtësisë, dy vendet nga vinë këta emigrant, Bangladeshi dhe Egjipti, nuk janë plotësisht të sigurta. Por ky vendim i gjykatës së Romës nuk e dëmton marrëveshjen e arritur mes dy qeverive për azil kërkuesit, ku përcaktohet se në Shqipëri mund të dërgohen emigrant nga një listë prej 22 shtetesh që Italia i ka cilësuar si të sigurta. Në kampin e gjadrit, vijojnë të jenë të vendosur autoritetet italiane, si policia, administrata e të tjerë, në pritje të grupeve të tjera të emigrantëve që shpëtohen në mesdhe dhe kërkojnë azil në Itali. Sipas mediave italiane, grupi i dytë i azil kërkuesve në gjadër pritet të mbërri javën e ardhshme. Kryeministra Meloni thot se qeveria e saj nuk do të tërhiqet nga zbatimi i marrëveshjes për sjelljen e emigrantëve në kampin e ngritur në Shqipëri, pavarësisht vendimit të gjykatës së Romës. Shefja e qeverisë italiane thekson se ky nuk është problem i Shqipërisë, ndërsa kujton se menaxhimi i kufive dhe siguria në vend duhen zgjidhur. Do të gjejmë një zgjidhje. Ky ishte premtimi i kryeministres italiane Giorgia Meloni në lidhje me vendimin e gjykatës italiane që detyroi kthimin e 12 emigrantëve në Itali. Nga Libani Meloni njoftoi se të hënën do të zhvillohet mbledhja e qeverisë, ku do të gjejnë edhe një zgjidhje. Kryeministra italiane theksoi se kthimi i azil kërkuesve që u sollën në gjadër si pjesë e marrëveshjes së nënshkruar mes dy vendeve nuk lidhet me Shqipërinë. Çështja nuk është Shqipëria, çështja është shumë e gjerë. Në thelb, gjyqtarët thonë se nuk ka vende të sigurta. Kështu që unë ju komunikoj zyrtarisht se problemi nuk është në Shqipëri. Problemi është se askush nuk mund të riadhësohet, nuk mund të largoni njerëzit, nuk mund të bëni asnjë politikë për të mbrojtur kufijt. Por shpresoj se do të më thoni edhe se si zgjidhet, si menaxhohet rendi publik. Kush do të paguajë miliardat e mikpritjes që ne do duhet të paguajmë, do të gjej një zgjidhje edhe për këtë problem. Do të ecë përpara, është një çështje që do të zgjidhim së shpejti. Pavarësisht vendimit të gjykatës, mediat italiane paralajmërojnë se qeveria nuk është tërhequr dhe se javës tjetër pritet të sjellë një tjetër grup me emigrantë në gjadër. E referuar artikujve të vendit fshinj, anija italiane me emigrantë mund të mbrijë në portin e Shëngjinit të mërkurën ose të enten, në varësi të kushteve të motit. 12 emigrantët nga Bangladeshi dhe Egjipti u kapën më 13 tetor nga Guardia di Finanza dhe u sollën në gjadër të mërkurën e 16 tetorit. Më 18 tetor, gjyqtarët në Rom kërkuan kthimin e emigrantëve pas një vendimi që ishte në përputhje me legjislacionin e gjykatës europiane të drejtësisë. Në dokumentin zyrtar thuhet se Egjipti dhe Bangladeshi konsiderohen vende të pasigurta dhe për këtë arsye 12 azil kërkuesit duhet të qëndrojnë në Itali dhe jo në kampe apo të lihen të lirë në territorin shqiptar. Gjyqtarja e gjykatës së posaçme Irena Gjoka i kërkon SPAK-ut të hetojë deklaratat e Argita Berishës në një konferencë me gazetarët në adresën e saj.
Vajza e ish kryeministrit ka akuzuar gjyqtarin që ka vendosur arestin për të atin, se kishte kërkuar 500.000 euro nga një eksponent socialist që të mos e përfshisë si pjesë të një grupi kriminal. Por gjyqtarja Gjoka thot se prokuroria e posaçme duhet të verifikoj vërtetësinë e këtyre deklaratave. Gjyqtarja posaçme Irena Gjoka i ka kërkuar prokurorisë të hetojë një deklaratë të Argita Maltezit, vajzës i ish kryeministrit Sali Berisha, që ka deklaruar në një konferencë për shtyp se gjyqtarja posaçme ka tentuar të korruptohet me 500.000 euro për të favorizuar një person. Gjoka është gjyqtare që me kërkesë të prokurorisë posaçme ka caktuar masën e arrestit shtëpiak për Sali Berishën dhe atë të arrestit në burg për dhëndrin e tij ja marrë për Maltezi në lidhje me hetimet e nisura për dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Gjatë një konference për shtyp të mbajtur më 23 shtator, Argita Maltezi deklaroi se të paktën 17 prokurorë gjyqtar të strukturës së posaçme janë të përfshirë në dosjen e Enkroçat. Madje Maltezi pretendoi se gjyqtare Irena Gjoka shfaqet në një video duke i kërkuar një ish eksponenti të Partisë Socialiste shumën prej 500.000 euro që të mos e përfshinte atë si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Gjyqtarja e çështjes Irena Gjoka pretendohet që gjithashtu është në një video, sigurisht që se kam parë. A është e vërtet? Nuk e di. Mua më thonë që është në një video të marrë nga një aparat celular i një gazetari të larguar nga Shqipëria, në cilin ajo rezulton e filmuar tek bisedon me një ish eksponent të Partisë Socialiste, duke negociuar për tarifën që i kërkon 500.000 euro për të mos e futur në grup të strukturuar kriminal. Ndërsa në një reagim në rrjetin social Facebook, Argita Maltezi mbajti sërish të njëjtin qëndrim, duke kërkuar nga gjyqtarja Gjoka që të sqaroj publikisht nëse është e përfshirë në korrupsion. Gjykata e posaçme apelit la në qelim Arklenakën, duke lënë në fuqi masën e sigurisë arrest në burg të caktuar ndaj tij. I forti i Niklës u vu në pranga në 6 shtator pasi ishte shpallur në kërkim për disa ngjarje të rënda në zonën e Fushkrujës. Arrest në burg ka caktuar gjykata apelit të posaçëm për Marklin Hakën, i arrestuar me dyshimin se ka tentuar të vrasë një eksponent të njohur të krimit, Durim Bamin. Haka u vu në pranga në Nikër në shtator të këtij viti, pas një operacioni të organizuar nga policia e shtetit, ku morën pjesë edhe efektiv të forcave speciale RNEA. Gjatë marrjes në pyetje i ka mohuar përfshirjen e tij në atentatin ndaj Durim Bamit, që ndodhi në zonën e Fushkrujës në nëntor të vitit 2020, po kështu ai ka pretenduar se nuk ka asnjë konflikt me Durim Bamin apo persona të tjerë, ndërsa nuk ka përdorur ndonjëherë aplikacionin Sky Enkroçat. Nga ana tjetër, prokuroria e posaçme akuzon Marklen Hakën si një nga personat që kanë mbajtur në vëzhgim Durim Bamin dhe më pas i ka dhënë informacion grupit të Ervis Martinaj dhe Arben Dokës që kërkonin eliminimin e tij. 33 vjeçari Marklen Haka ishte në kërkim prej muajit maj të këtij viti, ndërsa u arrestua në banesën e kushërinit të tij Klajdi Haka më 6 shtator. Edhe ky i fundit u vu në pranga me akuzën e përkrahjes autorit të krimit dhe armbajtje pa leje. Policia e Lezhës ka vënë në pranga 5 persona gjatë 2 operacioneve të ndryshme, duke sekuestruar një sasi prej 200 kg kanabis. Personat e arrestuar kishin përshtatur 2 magazina për kultivimin e lëndës narkotike. Një prej tyre u zbulua në fshatin Gjon Bardaj, ku në një stall baktish u gjetën 92 kg kanabis sativa. Policia vuri në pranga 46 vjeçarin Gjovalin Marku, ndërsa sasia tjetër prej 108 kg u gjetë në një banesë të pabanuar në fshatin Shtuf të Mirditës. Në pranga përfunduan edhe 4 personat të tjerë. Në Komisionin Regulator vijuan debatet për votimin e shqiptarëve jashtë vendit në zgjedhjet e pranverës dhe më shumë diskutime pati për vlefshmërinë e dokumenteve të identifikimit si dhe afatin e listës së zgjedhësve. Komisioni Regulator nuk pati dakordsi as këtë të shtunë për votën e diasporës. Në tryezë, diskutimi për vlefshmërinë e mjeteve të identifikimit të shqiptarëve që do të votojnë nga jashtë vendit gjeti kundërshtime nga anëtarët. Mësojmë parimet që ne vetë miratuam dje, me gjithë vullnetin e plotë, të gjitha palëve, ku thamë
që do jetë masiv pra gjithë përfshirës dhe i barabart. Shtetasit shqiptarë janë të barabart kudo ku ndodhen. Votuesit duhet të votoj me një dokument identifikimi të vlefshëm. Pra nëse ne e heqim nga momenti regjistrimit, brënda këti akti ku kemi listën, ku mund të avendosim, ku mund të akomodojmë të gjë. Si pas propozimeve të përfajsuesve të palve politike, shqiptarët që do të japim votën e tyre, duhen lejuar pavarësisht se ID-t apo pasaportet e tyre mund të jenë të skaduara. Praktikisht, atyre i mbyllet e drejta e votimit, në mënyrë të njashme dhe kësisoj shkelet barazia e votës. Sajt akon listës së zgjedhësve, nuk mund të pretendojmë që jemi në kushtet barabarta me listën e zgjedhësve që hartohet në shtetin shqiptar. Pra jemi duke folur për një procedurë që është vërtet e veçantë, është një procedurë ex officio, e ndryshe nga të tjerat. Emigrantët shqiptarë që do të marrin pjesë në votimet e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025 do duhet të regjistrohen 68 ditë përpara zgjedhjeve. Rregulloria e cila u miratua me 5 vota pro parashikon që zgjedhësit duhet të shkarkojnë platformën elektronike dhe të krijojnë një llogari përmes tre faktorëve të autentifikimit, aty biometrik përmes njohjes së fytyrës, një kodi unik 6 shifror që i dërgohet zgjedhësit në telefon ose email, si dhe përmes numrit personal të identifikimit. Sipas udhëzuesit të publikuar për votën e diasporës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të publikojë 63 ditë përpara datës së zgjedhjeve listën paraprake për parlamentare 2025. Mbledhja e të hënës do të vendos nëse rregullatori do të lejojë që emigrantët që kanë dokumentet e identifikimit jashtë afatave të skadencës do të mund të votojnë apo jo. Sipas kodit të ri zgjedhor, vota e atyre që jetojnë jashtë llogaritet në qarkun ku kanë banuar përpara se të largoheshin nga Shqipëria. Agjencia Moody's rishikon në rritje ekonominë shqiptare dhe ndryshon vlerësimin nga pozitive në të qëndrueshme. Moody's tekson përmirësimin e profilit të kreditit të vendit si rezultati forcimit të vazhdueshëm të kapaciteteve ekonomike dhe fiskale. Por agjencia vlerëson gjithashtu edhe ecurinë e reformave fiskale si dhe përmirësimet në menaxhimin e investimeve publike. Agjencia ndërkombëtare Moody's rrit vlerësimin për ekonominë në Shqipëri në B3 qëndrueshme nga B1 pozitive. Ky vlerësim pozitiv konfirmon mbi të gjitha se jemi duke ecur në rrugën e dur sa i takon reformave në kuadër të procesit të integrimit, garantimit të mirë qeverisjes, si dhe forcimit të mëtejshëm të financave publike. Ky vlerësim për Shqipërinë vjen në një kohë kur ekonomia globale po përballet me sfida dhe sipas Ministrit të Financave reflekton reformat e ndërmarra në dekadën e fundit. Në arkun kohor të 10 viteve, prodhimi brendshëm bruto është rritur me më shumë se 2 herë, nga 9.6 miliard euro që shënonte në fund të vitit 2013 në 24.9 miliard euro që pritet të jetë deri në fund të vitit 2024. E po kështu, edhe të ardhurat për frym janë rritur nga 3.300 euro që shënonin në fund të vitit 2013 në 10.383 euro që pritet të jenë në fund të vitit 2024. Nga ana tjetër, papunësia arriti nivelin më të ulët historik, nga 16% që ajo shënonte në fund të vitit 2013, arriti në nivelin 10.7% në fund të vitit 2023. Ky nivel papunësie është ndjeshje më i ulët edhe në krahasim me vendet e rajonit, ku shkalla e papunësisë u regjistrua mesatarisht në nivelin 12.4%. Nga ana tjetër, inflacioni mesatar gjatë periudhës 2014-2023 në Shqipëri rezultoi në nivelin 2.5%, ndërsa në rajon kjo shifër u llogarit në masën 3%. Ndërkohë, përfitimet që i vijnë vendit nga ky vlerësim janë konkrete. Rritja e vlerësimit do të sjellë një ndikim pozitiv sa i përket investimeve të huaja direkte, duke rritur besimin tek investitorët e huaj. Gjithashtu, Shqipëria do të përfitojë në daljet në tregjet ndërkombëtare, duke siguruar huamarrje me kosto më të ulët financimi se sa është bërë në të shkuarën. Pra, vlerësimi në rritje, në një gjuhë më të thjeshtë, do të thotë certifikim ose garanci më e shtuar se ekonomia shqiptare do të jetë e qëndrueshme edhe në termat afatmesë. Moody's vlerëson gjithashtu se financimet nga Bashkimi Evropian dhe zbatimi gradual i reformave të mëtejshme, të lidhura me procesin e antarësimit në BE, do të kontribuojnë pozitivisht në profilin e kreditit të Shqipërisë. Në shërbimin e neurokirurgjisë në QSUT është kryer një ndërhyrje e rrallë, heqja e një tumori në kokë përmes syrit pa prekur trurin.
Shefi i shërbimit doktor Artur Xhumari, që drejtoi ekipin e mjekëve, tha për ABC News se në 5 vitet e fundit po përdoret kjo teknik endoskopike. Ndërsa 60-vjeçari nga Fieri që kreu këtë ndërhyrje të suksesshme ishte rasti i dytë në këtë spital. Heqin tumorin në kokë përmes syrit. Ndërhyrja e rrallë kirurgjikale u krye nga një grup mjekësh kryesuar nga neurokirurgu Artur Xhumari në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Për të mos prekur trurin, mjekët shmangën kirurgjin e hapur dhe ndërhyjn përmes endoskopisë, teknik që po flitet 5 vitet e fundit. Ne hapim zakonisht lëkurën, pastaj hapim kockën, pastaj largojmë trurin dhe shkojmë gjejmë këtë tumor, që është tumor i mirë, meningeom quhet, dhe e heqim. Kjo metodë bën të mundur që përmes një rrugë të re që është përmes syrit, të mos kesh nevojë të largosh trurin për të gjetur tumorin, por ai del direkte. Janë rrugë që po flitet në të 5 vjet, 10 vjet e fundit, sepse janë rrugë të cilat bëhen me endoskop. Endoskopi është një pajisje e re që ne kemi, e cila të lejon të shkosh thellë dhe aty çon edhe dritën, aty çon edhe kamerën. Ndërhyrja kirurgjikale zgjati rreth 5 orë dhe pacienti, një 60-vjeçar nga Fieri, gëzon shëndet të plot. Një operacion e tillë sipas mjekëve ka disa avantazhe në raport me kirurgjinë e hapur. Në këtë rast nuk kemi ekspozuar trurin ndaj dritës, ndaj ajrit, ndaj punës tonë zakonshme, kështu që dhe rekuperimi është edhe më i shpejtë. Zgjat më pak qëndrimi në spital, ulen rreziqet që ka një ndërhyrje klasike që mund të jetë infeksioni ose dhimbja ose hemoragjia nga një herë. Numri i operacioneve në shërbimin e neurokirurgjisë vitet e fundit është shtuar dhe kjo sipas mjekëve ka një arsye. Trendi është rritës ndoshta nga që dhe ne na janë shtuar mjetet. Dhe nëse më përpara mund të thonim nuk e operojmë dot, sepse është në një vend që nuk shkojmë dot. Tashti me një metodë të re, me një instrument të ri, ne mund shkojmë te ai vend në mënyrë më të sigurt dhe ja propozojmë. Përmes kësaj teknike të veçantë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë, janë operuar 2 persona. Një bibliotekë audio digjitale është arritur të realizohet për herë të parë në Shqipëri për nxënës dhe persona të tjerë që nuk shikojnë. Libra të lexuar nga aktorë dhe personazhe të njohur publik në rreth 600 orë incizime audio i shërbejnë këtij komuniteti. Ndjekim gazetaren Gerta Vasku. Nëse ti dhuron zërin tënd një herë, ai mund të dëgjohet më mirë aherë. Në këtë studio të Institutit të Nxënësve që nuk shikojnë në Tiranë, çdo kush mund të lexojë libra, duke dhuruar zërin e tij që mund t'ju vi më pas në ndihmë rreth 13,000 personave që nuk mund të shikojnë në të gjithë vendin, të cilët do të kenë mundësi të zirojnë horizontin e tyre duke dëgjuar libra në audio. Autori Mihail Bulgakov. Titulli i librit: Për herë të parë në Shqipëri është krijuar një bibliotekë audio digjitale që erdhi si nevojë e të gjithë njerëzve që nuk shikojnë. Janë dy kategori që shkojnë paralelisht: librat Braille që lexohen nëpërmjet të prekurit, ai është leximi mirëfillt, dhe librat audio pastaj që është emocioni më i madh sepse është zëri njerëzor dhe zëri njerëzor nuk mund të ngatërrohet dhe nuk mund të krahasohet me asnjë gjë tjetër. Është vegla më e bukur muzikore që ne kemi. Mbi 600 orë të lexuara nga libra të ndryshëm janë tashmë pjesë e kësaj biblioteke që pritet të pasurohet më tej. Përveç çdo personazhi, po i quajmë celebrity popullor në vendin tonë, janë bashkuar rreth 44 lexues të tjerë, të cilët janë njerëz të thjeshtë, personazhe ndoshta të artit, kulturës, dashamirës të librit, njerëz që e kuptojnë nevojën tonë, njerëz që janë empatik dhe duan që zëri i tyre të mbetet në këtë bazë të madhe të dhënave audio për nxënësit që nuk shikojnë. Biblioteka audio digjitale do t'ju vinë në ndihmë jo vetëm nxënësve të institutit, por dhe personave të tjerë që vuajnë mungesën e shikimit. Gjithë këto orë të shumta që lexojnë audio do të hidhen në një platformë të madhe që është ideuar dhe mbështetur nga një projekt i madh i delegacionit evropian, EU for Inclusive Teaching, i cili po implementohet nga OSFA dhe do të bëjë të mundur që platforma të shkojë kudo, si të shpjegova, në gjithë Shqipërinë, nëpërmjet një tableti, nëpërmjet një forme elektronike, ku nxënësit do të zgjedhin të ndjekin arsimin special në shkollat pranë vendeve ku banojnë. Emiliano Lule, i cili e ka humbur shikimin kur ishte 20 vjeç, e quaj një mision të përmbushur që kjo bibliotekë tashmë është krijuar,
ndërsa për këto ka këtë thirrje. Dhuroj edhe ti zërin, sepse zëri mund shkojë aty ku shikimi nuk mundet. Sot në Tiranë u zhvillua maratona e nxënësve ku morën pjesë rreth 2000 fëmijë. Ajo i paraprin në fakt edicionit të 8 të maratonës së Tiranës që do mbahet nesër në kryeqytet dhe ku do të garojnë vrapues nga e gjithë bota. Rreth 2000 nxënës të shkollave 9-vjeçare në Tiranë vrapuan përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit për të ndarë mesazhin e afrimit të të rinjve me sportin. Në përfundim të fan run u shpërndan dhe çmime. Urojm sukses edhe në shkollë, ashtu siç dole sot. Kjo gari paraprin maratonës që do të zhvillohet nesër në të gjitha rrugët kryesore të Tiranës. Presoj shumë që ashtu siç menaxhuam sot maratonën e trimve, ashtu ta menaxhojmë nesër maratonën profesioniste. Dua të falenderoj të gjithë qytetarët që kanë treguar durim, që kanë spostuar makinat, që kanë evituar të dalin edhe të shtojnë trafik, sidomos në këtë ditë. Që këtë fundjavë qytetin ja kemi dedikuar totalisht sportistëve, 4000 turistë që kanë ardhur që janë vrapues profesionistë. Rreth 4000 atletë nga vendi dhe bota do të garojnë në 4 kategori. Ky është një aktivitetet më emocionuese për mua, sigurisht unë kam marrë pjesë në kampionate botërore, olimpiade, europiane e tjerë, por që atë që e bën veçantë është fakti që garoj në vendin tim. Kështu që kjo është arsyeja pse unë çdo vit mezi e pres të marr pjesë. Maratona e plotë është 42 kilometra ku do të marrin pjesë sportist profesionist, 21 kilometra dhe 10 kilometra për të apasionuarit pas sportit dhe 5 kilometra një garë sensibilizuese për personat me aftësinë ndryshe. Kemi 35-40% më shumë sportistë që vrapojnë disiplina 42 dhe 5 kilometra, që është vërtet nga niveli teknik është një nga maratonat më të mira në rajon dhe jemi shumë mirë se Shkupi, Podgorica, po them, që janë maratona që kanë qenë më vendosa para nesh. Edicioni 8 i maratonës së Tiranës do të zgjas rreth 5 orë dhe në perimetrin ku do të zhvillohet gara ndalohet qarkullimi i automjeteve. Nga ora 8 e mëngjesit deri në 4 të pasdites do të bllokohen për makinat sheshi Nën Tereza, i gjithë bulevardi Dëshmorët e Kombit, rruga e Gjergj Filipi, Papa Gjon Pali II, Ismail Qemali, Bulevardi Bajram Curri me kryqëzimin e rrugës Elbasanit, rruga George Bush, Abdi Toptani, Bulevardi Zogu i Par, Bulevardi i Ri, rruga Det Gjoluli, rruga e Dursit, rruga e Kavajës, rruga Myslim Shyri, Bulevardi Jeanne d'Arc, nga kryqëzimi me urën e Gjykatës së Tiranës deri te kurat e Ivanit, duke e përfunduar në rrugën Ibrahim Rugova dhe Leg Duka Gjeni. Ndryshime gjithashtu do të pësoj dhe itinerari i lëvizjes autobusëve urban. Këtu kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, por ju, për më tepër informacion, klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe na dëgjoni në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë natën e mirë.